Një pjesë e koleksionit se 260 thesareve të trashëgimisë kulturore që u ekspozuan në Kosovë me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë, Mungojnë. Ministrja e Kulturës Mirela Kumbaro, gjatë raportimit në komisionin e medias, ka deklaruar se ka mospërputhje mes proceverbalëve të dorëzimit dhe të kthimit në atdhe të këtij koleksioni. Madje koleksioni i rrallë, ndryshe nga udhëtimin që ka bërë në muzetë e Italisë, në ato të Kosovës, jo vetëm ka qenë pa leje, por edhe pa polica sigurimi. Ministra e Kulturës ka deklaruar se të gjithë institucionet e monumenteve në vend do të nushtrojnë një reformë të thellë, ku synohet që të ketë më shumë specialistë në terren që të verifikojnë situatën. Kumbaro i është përgjigjur interesimit të anëtarëve të komisionit të medias edhe për sa i përket çështjes së shtëpisë së flamurit në Korçë. Sot kemi vetëm një shesht në momentin që flasim nga konstatimet e fundit që un kam, fotografitë e fundit të marra, kemi vetëm një shesht të shtruar, pra nuk ka më objekt, ky monument nuk ekziston më. Është rrafshuar dhe madje shtruar dhe me pllaka. Vullneti i qeverisë dhe vullneti i Ministrisë së Kulturës është që ai objekt aq i rëndësishëm për historinë e Shqipërisë të rigjej formën e vet ekzistuese, të restaurohet ashtu siç ishte. Dhe një ndër arsyet për të shkuar drejt ose një ndër pistat e para për të shkuar drejt këtij realizimi është në radhë të parë biseda, negociata me pronarët e shtëpisë. Ky dikaster po harton një draft të ri që rregullon marrëdhëniet për çështjet e trashëgimisë kulturore, por edhe do të sankcionojë me ligj rregullat për koleksionistët privat. Për herë të parë do të ngrihet një drejtori që merret edhe me trashëgiminë kulturore.